Kthehemi në këtë pjesë të tretë për të folur për art. Kësaj here është vendosur një vepër e cila vjen nga qendra multimedia në Kosovë, e cila do vendoset në teatrin eksperimental për gjatë kësaj të diele, një shfaqje e cila titullohet The Handke Project, e cila ka temë qendrore vendimin kontravers për përcjelljen e nderit të qenit laureat i çmimit Nobel për letërsi te ky shkrimtar austriak Peter Handke, i cili përkundër mbështetjes së tij të mirë dokumentuar për Slobodan Miloševićin, i cili vdiq gjatë gjyqit për krime lufte në Hag, ka pasur edhe hera herës debat, jo vetëm që është diskutuar ndër vite. Në fakt, kjo mbështetje është zgjeruar deri në një fjalim të Handkes, i cili është bërë pranë varrit të Miloševićit. Në këtë projekt, në këtë shfaqje, e cila do vendoset nga qendra multimedia, merret ky moment si një piknisje për të eksploruar atë që çmohet dhe promovohet. Arti atëherë kur i tekalon kufit e dinjitetit themelor njerëzor, humanizmit dhe etikës. Ka disa momente dhe detaje të cilat janë munduar që ta sjellin dhe të përcjellin mesazhin nëpërmjet kësaj vepre. Nuk e dim se si kanë vendosur që ti përcjellin apo ti bëjnë bashkë komponente për ta treguar mesazhin sa më qartë, por le ti pyesim vetë ata të cilët janë në krye të detyrës për sa i përket sjelljes së veprës, por dhe janë pjesë edhe të aktorëve të cilët kanë punuar dhe do vinë ditën e diel në Tiranë. Kemi nevojë të kemi në studio në lidhje live Arben Bajraktarajin, aktor, mirëmëngjesi. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Kënaqësi që kemi. Po ashtu kemi edhe menaxherin e projektit Aurela Kadriu, e cila po ashtu do na tregoj pak edhe mënyrën se si është konceptuar ky projekt. Projekti i famshëm. Mirë, ta nisim fillimisht nga e morët idenë, nga nisi ideja dhe nisi ky projekt për të sjellë vëmendje këtë lloj ngjarje. Po, në realisht, faleminderit për ftesën, fillimisht dhe faleminderit për hapsinën e për interesin e juaj për punën tonë. The Handke Project është kështu, është projekt teatror shumë ambicioz për shkak se, mirë po nuk është diçka e panjoftun për punën e qendrës multimedia, është diçka që i kemi boj, i kemi vendos themelet e, një teatri politik, një teatri që merë pozicion, një teatri që bën pytje të vështira edhe e balafaqon audiencën me një farë turbulimit të zonës së rehatis. Edhe kështu, du më thunë, pas produksionit të Balkan Bordelos, një shfaqe të cilën e kemi bu në bashkëproduksion me teatrin La Mama në New York edhe me atelje në Beograd e me fondacionin My Balkans nga New Yorku, nën e kemi pa që ka mundësi dhe ka nevoj që të bëhen bashk artist prej vendeve të ndryshme të cilët e ndajnë një qëndrim i cili i cili është qëndrimi i fuqishëm politik. Edhe me çështjen e lirisë së shprehjes në skenë, edhe me çështjen e lirisë së shprehjes në përgjithësi dhe ku fillon, do të thonë ku mbaron liria e shprehjes dhe ku fillon përgjegjësia edhe ndaj momentumeve të rëndësishme historike, edhe si pozicionohet një artist ndaj politikisht ndaj këtyre momentumeve historike, jemi marr edhe paraprakisht. Na e prekim pak te shfaqja jon kthimi i Kalmajit, çështjen e Peter Handkes, edhe kemi pa që është diçka që na intereson më marr pak më detajshëm, pak më thellësisht me të. Edhe kështu ka lind ideja pa, për Handke Project, ma kemi bashku kështu një grup i madh njerëzve që besojmë në deklaratën politike të cilën e bën në shfaqje. Dakor, të pyesim pak Arbenin. Na trego pak fillimisht se në cilin rol do të jesh në këtë shfaqje. Ta nisim kështu. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes Greta, mirëmëngjes Aurela, zemër si e? Mirë. Shumë bukur. Tash, në cilin rol? Në vërtet të gjithë jemi në të gjitha rolet. Kështu që jemi si një trup i përbashkët dhe një 6 aktorët. Dhe si të themi, i inkarnojmë gjithë personazhet të gjithë bashkë. Kështu që është, si më thonë, kisha thonë, si një trupë vetëm, si një frymë vetëm, si një ansambël i përbashkët. Meqenëse vim nga vende të ndryshme dhe kemi arrit me punën që kemi kriju, mendimin e rizorës, vlerëtës, bazuar në tekst të jetonit dhe po ashtu mendimin e Gjergj Përvazit në koreografi. Të frymojmë bashkë, gjashtit bashkë. Është pak e vështirë kjo lloj mënyre e qenurit në skenë që do
që do punoni si një trup e vetme, në kuptimin që edhe mund të ndryshoni nga njëri rol në tjetrin, apo e bën gjithë ata cilë do jenë aktor, do jenë aty në skenë, t'jenë më afër njëri tjetrit dhe t'jetë më shumë unitet? Është puna më kërkuese, sepse po huqi njëri e huqim të gjithë bashkë. Andaj është e bukur. Sepse duhet të jemi vërtet një trup unik, natyrisht me 6 ngjyra të ndryshme, dhe ka i gjë, kisha me thënë, ka qenë një punë shumë subtile, sepse tema vetvetiu është thellësisht trishtuese. Si nuk ka gjë më trishtuese se sa jo vetëm ta vrasësh tjetrin, po edhe t'ja mohosh vrasjen. Unë do thjesht i thuash se ti nuk ekziston as i viktim. Se kjo është tema, praktikisht, që trajton shfaqja, se jemi duke folur për një gjë që jetoni arrin ta kaloj, të rrugtoj në këtë. Kisha thënë... A është e vështirë për ju, Arben? Ta sillni, të diskutohet, sepse në rast se më lejo të citoj vetëm diçka edhe nga ajo që keni, ka qenë edhe pjesë e prezantimit të projektit. Ai në fjalimin që ka bërë edhe pranë varrit Miloševićit, ka thënë që vuajtjen e serbëve e krahasonte me vuajtjen e hebrejve në kohën e narcizmit. Ndër të tjera, po kjo është, kisha thënë, ndoshta më e vogla në krahasim me gjëra të tjera që ai ka thënë. Jo vetëm që ka thënë, e nazizmit djese. Po, dëgjoni, se është, që ke fundit e është problemi ti, se ne nuk merremi vetëm me të, imi duke marrë një që është pak më thellë, se kjo është neofashizmi që tash është përhapur për Evropën, nuk është më hanë të këtë, është një gjë që fatkeqësi shumë prezente, dhe andaj shfaqja si e tillë e gjenë, kisha me thënë, qenjën e vetë, e gjenë arsyën e vetë pëse është sot, pikërisht shumë aktuale dhe është, kisha thënë, është pritur në mënyrë jashtëzakonisht interesante, jashtëzakonisht ndryshme. Ne kemi pasë shumë emocionë kërë kemi lutur në Sarajevë herën e kalume. Ndaj pyeta. Që në ka ndodhë në Beograd. Beograd, për shembull, ne jemi sulmu jashtëzakonisht ashpër, jashtëzakonisht vrazhë. Çfarë ju kanë thënë? Artist apo edhe të tjerë të cilët janë njohur me fakt që duhet të ketë një shfaqje të tillë? Kisha thënë, ka qenë sikur me u hedh naku. Ka qenë shumë interesante si përvojë aktoreske. Do më thonë, sepse natën e parë kur lutëm Beograd, kemi pasur një pritje jashtëzakonisht interesante, ka pasur reagim publikut. Dhe sikur erdhi ukazi nga lartë që nuk guxon askush, as edhe miza me qesh. Po fatmirësisht jetoni ka një talent jashtëzakonshëm të humorit dhe subtilitetit, kështu që kisha thënë edhe heshtja qeshi Beograd. Ka qenë shumë interesante. Dhe ka qenë shumë interesante dhe është interesante, dhe vërtet edhe mënyra e punimit. Juftoj, natyrisht është vështirë të ju flasim për diçka që ju nuk i keni pa, por eftojmë, mendojmë që edhe në Tiran ka me pas jehon pak më thellë se sa në duke, se nuk është vetëm shfaqje politike, është edhe akt, kisha thonë akt teatral, akt qëndrese. Akt qëndrese. Pra, është një lloj edhe reagimi. Pra, në përmjet artit ju keni vendosur të reagoni, apo të arisillin në vëmëndi një gjithë të tjilë? Apo jo, Aurela? Është pozicionimi qartë, që nuk ndodhë shpesh, është pozicionimi qartë për shkak se Beni e përmendi që po flasim për një temë që sa do që është, sa do që na informojemi për figurës e Peter Handkes, me që ta të jemi për jetra njerëzish, së të mos në Srebrenicë, të cilat Peter Handke i ka mohu edhe si të vdekuna. Peter Handke pozicionohet me qëndrimet e veta publike, thot që nuk ka ndodhë gjenocid në Srebrenicë, të me thoni mohu njerëz në vdekun edhe, jo dhe mëzdoshmërisht vetë për faktin se kjo realitet nga prejket në neve, përshkak se edhe ne jemi pjesë të luftrave në Jugoslavi, po për faktin se e përcaktojnë një farë precedentit të rehatis së personave publik me u pozicionu keq, me u pozicionu kundër viktimave. Edhe kjo është diçka me cilën fillim ishtë jetoni si autori tekstit, është pajtu edhe në cilën
na si ansambël, si grup i njerëz dhe jemi bashku krejt në mos pajtimin e ti dhe në këtë pozicionim kundër qëndrimeve publike të Peter Handkes. Prandaj, që shpotat e të teni, është një shfaqje që është shumë ngjyrshme. Nuk mundem me fol vetëm në aspektin e produksionit, sa është shfaqje që shumë ngjyrshme në kuptimin e njerëzve të cilët janë të përfshim, që vijnë prej prapavijave të ndryshme, por edhe vetë brenda shfaqjes ka shumë pyetje dhe ka shumë hapësim për mendim dhe për reflektim. Që mendoj që ju shërben tana shoqënive të botës së sotme për shkak se kërcënimet me luftë nuk i kemi, jo vetëm që i kemi reale, por janë kthyer në praktik, edhe sot kemi luftë në Ukrainë, në midis Evropës, kështu që nuk është lufta diçka distante, sidomos për këto shoqënitë e Ballkanit, për këto shoqënitë postkomuniste, lufta është kërcënim i vazhdueshëm. Por në njëjtën kohë, lufta është kërcënim i vazhdueshëm, mohimi i viktimave edhe i pozicionimi në krah të kryerësve të krimeve është po ashtu mundësi reale. Edhe kjo i bjerë jo vetëm me imbyt për së dyti viktimat, por me imbyt për së gjalli dhe ata që jetojnë. Kështu që po, është pozicionimi qartë kundër qëndrimeve publike të Peter Handkes edhe kundër të gjithë Handkeve të tjerë të cilët janë mohues të gjenocidit. Unë në fakt dua që të ndalem në një bisedë pak me Arbenin për te edhe shfaqjes dhe kauzës politike cila bën bashkë artistët. Do doja shumë të dija, është e vështirë Beni të ndahet artisti nga sjellja e ti, pra arti nga artisti. Mundemi do të që ta bëjmë një ndarje të tillë? Thellësisht, mendoj se jo. Pse? Por kjo është një thellësisht, jemi thellësisht i bindur në këtë, sepse nuk besoj se njeriu dahet ndysh, kuptoni. Tashi, këtu edhe një herë, jemi shumë qartë, nuk jemi këtu për me gjykuar neve Handke. Qartë. Jemi gjykimin ja ka bëj vetvetes. S'kemi na mëmuar me problemet e tij mendore dhe politike, me krimet që ka bërë, se janë krime intelektuale faktikisht që ka bërë. Është problemi i tij. Ne jemi duke mëmuar me çështjen e mohimit si të tillë. Me fenomenin Hand. Me dy fytyrësinë, po, me dy fytyrësinë e Evropës që jemi duke mëmuar më shumë, jemi duke mëmuar edhe me akademinë e Nobelit në Stockholm dhe Ballallakun e tyre. Se nuk është tashti çështje se pse ai ka bërë këtë, pikërisht, si një artist e bën këtë. Pse është dy fytyrësi, domethënë këtë gjë dua të kuptoj. Dëgjoni, dy fytyrësia secili ka për shpirtin e vet, kisha më thënë, dy fytyrësia i përket atij, se tashti ne nuk doja, dëgjoni, Peter Handke është bërë i njoftur të kuptoni një gjë. Peter Handke është bërë i njoftur në Evropë me pjesën e tij të parë, duke që quhet, nëse nuk gaboj, Aurele më ndihmo pak në titull, është kur ai pështyn publikun faktikisht. Pështyrja publikut. Do të thënë është bërë një orë në fytyrë të pështyrës. Po. Po. Ofendimi i audiencës. Do të thënë me pështymje dhe shamje. Do të thënë është çështje diësht, është çështje konceptit të krimit të tij. Ai natyrisht nuk ka bërë vetëm këtë, ka shumë vepra. Ne kemi studiuar shumë veprat e tij, me thënë drejtën, gjithçka që është në vepër është saktësisht e analizuar nga ana e jetonit, nga ana e bashkë, kisha thonë, edhe ndimës djerëzakonshme që në ka dhënë Alida Brenner, Biljana Sëbljanovi, që e plotë të tjerë, është vepër, do të thonë, dhe Handke Project është vepër djerëzakonisht shumë e mbushur me punë kërkimore. Të gjitha gjërat janë djerëzakonisht sakta, ne nuk kemi luajtur asnjë presin nga ajo që ka thënë ai, por këtu është edhe njëherë po ju them, por përsëris, çka e bën shfaqjen jashtëzakonisht interesante është edhe subtiliteti dhe humori i jetonit, që është unik sot në Evropë. Dhe gjithë ky rrugëtim i jonit përbashkët i jap shfaqjes shumë më shumë dimensione se sa një Peter Handke që kisha thënë është e veten e bëri një prapanic lëpirës të një diktatori, ja, ky është problemi i tij. Nuk kuptoni? Por çka është problem, është kur në Evropë një njëri të tiju, kur ai me mish dhe shpirë
jep të fuqi mohimit të krimeve, ati rrahin shpatën dhe japin çmime. Është okay. Është si sot jetoni. Congratulations to është you. Është okay. It's okay. Është okay, po çështja është nuk është dash okay. Nga ana tjetër. Këtu këtë prekim ne vend. Kjo është tema që ne prekim. Kjo është tamam aty ku ne godasim. Kisha me thënë ku hapim plagët. Mendon se është normalizuar për shkak të një deklaratë të tillë në një pjesë të popullsisë në botë? Po. Ja ke frikën? Dëgjoni, nuk është çështje po që ne po e themi këtë. Kjo është një gjë faktike. Hapim rreth nesh, për shembull, fake news-at e tjera se ju më thjesht. Po, lajmet e rreme, po. Lajmet e rreme, meqense jemi pikërisht në një emision ku ju jeni ballafaquar me këtë tërkohën apo jo. Po. Dhe në një mënyrë handke pikërisht ky dhe hankistat e tjerë, se këtu janë edhe René Girard, është Bresoni, janë gjithë ata njerëz, domethënë, që kanë ngulmuar në një gjë, në hapjen e lajmeve, domethënë, duke vënë gjithë një pikë pyetje në atë që ndodhi, duke thënë, a është vërtet, u vran këta njerëz, po kush i vran këta njerëz, vërtet, mos boshnjakët në Sarajevë, jo, mërë, thoshte René Girard dhe handke Basti, trumbetonin duke thënë, jo, nuk ishin serbët që i vranë, vranë ata vetën që të akuzonin serbët. Po kuptoni? Pra ishte si një vrasje të dytë? Po, ata ishin pararoja e lajmeve të rrëmë. Po kuptoni? Po. Këtu është subtiliteti të shfaqjes së sotme. Po, e përmendëm edhe pak më parë. Që të kuptoni makinerinë, që të kuptoni makinerinë se si ata i bëjnë këto gjëra. Po pse, dakord, Aurela, po pse tani? Përse tani ky projekt? Ta kuptoni edhe figurën prej e Peter Handkes, edhe kur po thon Peter Handkes, po thon si fenomen prej cilës niset shfaqja. Do thon nuk është simbolik kjo që po thot Beni që ata ai ka bu pyetje si ndoshta gjenocidi në Srebrenicë nuk ka ndodhur vetë, ndoshta ata e kanë vrarë vetveten për në mënyrë që me i fajsu serbët e pafajshëm. Nuk është simbolik, këtë e ka bu vërtet. Edhe mbi këtë simbolin e pikpyetjes, ka tentu me hedhë sy mbi faktet historike. Edhe mbi... A shpyet, qartë, po vetëm për ta kuptuar pak, përse tani rëndësia e këti projekti, mendoj, ndoshta edhe për shkak të situatës që është duke ndodhur, pra të situatës të gjykimit të drejtuesve të UÇK-s në Hagë, apo... Dhe tjetër çfarë do doja që të pyesja ose ndoshta një shtesë. A shpyetur ndonjëherë nga gazetarët pikërisht për këtë gjuhë agresioni, dhe duke qenë se ju e keni ndjekur vetë ndoshta nga afër pak më shumë si personazh. A cila ka qenë përgjigjja që ai ka dhënë? Po, fillimisht për pjesën e parë, jo nuk lidhet me gjyqin në Hagë, absolutisht, Shfaqja që ashtu që përmendëm është, unë mendoj që është monument për dhimbje njerëzore të viktimave civile të luftrave, të cilët janë ata të cilët vuajnë më së shumti sepse dhimbja e vet ju mohohet prej këtyre njerëzve që kanë platformë. Që shë tha dhe Beni, si kur tishte Peter Handke një person i cili thjesht kishtë një qëndrim të tilë, edhe po tishte autor që shka qenë, edhe me marë qëndrim është problemi veti personal. Mirë po, Peter Handke është person publik i cili është shpërbly prej një akademie që supozohet me qenë akademi serioze, supozohet me qenë autoriteti për shpërblim, për letërsi dhe për çmime tjera. Kur ai shpërblehet, do me thonë, ai legitimohet, jo vetëm si autor, legitimohet edhe si person publik edhe si pozicionim publik. Edhe si qëndrime. Edhe këto kemi problem. Edhe si qëndrim publik, natyrisht, edhe me këtë kemi problem, për shkak se legitimohet në qëndrimet e tij publike, është mohimi i vrasjeve edhe i krimeve të fuqimit të Miloševićit, sidomos në Bosnjë dhe Hercegovinë, por edhe në Kosovë. Po nëse nuk do ta kishte bërë si qëndrim, kaq publik, po do kishte patur pikpyetje. Pra do kishte patur pikpyetje vetë. Pse të pyes këtë? Sepse Ne kemi dhe rastin e Kadares që është komentuar shumë gjatë, një ndër figurat që ka qenë gjatë gjithë kohës si një ndër emrat pretendent në listë për vite me radhë. Ashtu si çka edhe zëra nga ata të cilët letrat që mund t'i ndërguar,
tek Çmimet Nobel, personazhe që e kanë lidhur atë me figurën të kohës së komunizmit, pra me figurat e asaj kohë të diktaturës, me ngjarje të cilat mund të jenë gjykuar personazhe të artit dhe të kulturës gjithashtu. Pra, edhe ne jemi me personazhe tan jo kaq fort, nuk e absolutisht nuk flas kaq fort, po janë në situata në ngjarje të tilla, në situata të tilla. Prandaj them ku mund të ndahet artisti nga arti. Unë menoj që është pyetje shumë e vështirë, edhe është terren shumë i vështirë me hyje dhe me tërheqë këtë vegës, për shkak se që shë tha dhe Beni ma herët, edhe unë e mendoj njësoj, që tel në zemër nuk ndohet artisti nga qëndrimi vetë publik. Sepse të qenit artist, sidomos të qenit artist shkrimtar, të qenit aktor, është punë e cila të ofron platformë shumë të madhe, të rëndësishme, shumë njerëz ndikohen, shumë bindje njerëzve ndryshohen për shkak të asaj që ti. Pra e promovon më shumë qëndrimin e ti në masë, nëpërmjet artit. Ki platformë që shoqënia ta ofron çdo ditë për me tregu të vërtetën tonë dhe në vizion tonë. Prandaj përgjegjësia për me tregu një të vërtetë sa më në mënyrë sa më gjithëpërfshirëse dhe në mënyrë sa më të drejtë është shumë e madhe për profesionet të tilla dhe për njerëz publik. Peter Handke, ta thash edhe më herët që thirret në këtë idejnë që gjithçka është letërsi. Ai është frytëzon këtë ndarje që unë vi prej Tolstoj, prej kështu me radhë, thotë që unë prej Homerit, prej Tolstoj, ai thotë unë jo thjesht shkrimtar. Mirë po, të qenit shkrimtar ka përfundu për Peter Handken, kur ai ka në vitet e 90-ta kur pozicionuar kramin Bolshevikët. Po se donte edhe është diçka që e themi na, kjo është diçka që e thojnë njerëzit të cilët e kanë përcjell nga afër, edhe njerëzit të cilët kanë simpati për punën e tij letrare. Ai ka përfunduar se qeni shkrimtar kur është pozicionuar krahas. Arben, kishe një ndërhyrje për të bërë lidhur me pyetjen? Po, kisha vetëm një ndërhyrje për paralelizmin me Katarinën, është shumë, do të thotë kisha thënë që janë në dy pole jashtëzakonisht të kundërta njëri me tjetrin. Katarina me Handken. Edhe jo vetëm si shkrimtar, po edhe thjesht si krijues të dy, kisha thënë si dy krijues janë në dy polë boshte kryesisht të kundërta. Sepse dhe në këtë kontekst, domethënë që ky Handke ka pas tërë kohën një gjë, domethënë ka nisi problemet e vetë, ky gjithnjë ka qenë në kundërshtim me atë që thuaj. Dhe kështu u bëj i njohur, duke kundërshtuar atë që ekziston. Gjithënjë kundërshtim. Ndërsa Katarea ka një rrugtim kryesisht tjetër dhe nuk është pozicionuar asnjëherë në një mënyrë të tillë, duke marrë qëndrime politike kaq të që thuash kaq të egra, kisha thënë kaq radikale ndoshta. Jo radikale, kaq të pista. Mendon që Handke ka përdorur këtë gjë për të rritur famën, se e përmend dhe the që atëherë është bërë edhe i famshëm kur ka qenë kontravers. E ka përdorur këtë situatë? Është pjesë e qenies së tij, është qenies, kjo është qëndrimet e tij politike janë pjesë e krijimit të tij, e kupton? Katarea përkundërzi Katarea është pikërisht kisha thënë spaku nga ndjesia ime intime. Katarea ka ngel vërtet në rrymat e krijuesve ashtu më dashtur që i ka njerëzimi, siç ishin vërtet Homerit, siç ishin vërtet Cervantes dhe Tolstoi etj. Katarea është vërtet në atë rrugtim, ndërsa Handke e ka Po mirë, kjo do të thotë që edhe çmimi nuk është domethënës për artin e dikujt nga ana tjetër. Ndjes, po për ta përfshirë po edhe Jo, çmimet janë shpesh arbitrare, sidomos për mendimin tem të paktën, kur devalvohen në këtë mënyrë që përdoren si kur plat mundësi për apologji për njerës që kanë bo krime intelektuale. Katarea, nërkëse ajo që ka është specifike për Peter Handken, edhe këtu po flas prej perspektivës teme personale, që është dikush që absolutisht nuk e kuptoj çka i ka interesu Jugoslavia atë shumë. Pse i ka interesu, vjen prej një vendi të Evropës perëndimore, ndërkohë që Katarea ka qenë, është raport
te jetë kompleks, sepse ka qenë brenda, është pjesë e popullsisë. E ka jetuar, pa. Ka jetu, edhe ndoshta pozicionimi në kohën ku ndodhin gjarët historike nuk është i lehtë për shkak se mundesh me qenë edhe viktime i sistemit të tillë shtypës. Aurela, ta kujtojmë edhe një herë shfaqen kur e kemi ditën e diel te teatri eksperimental në orën? Në orën 20, të dielën me 16 prill në teatrin eksperimental në orës 20. Okay. Urim që të shiten gjitha biletat, edhe të keni sa më shumë njerëz që ta ndjekin nga afër. Shumë faleminderit për sot dhe ju shkoftë të mbar. Faleminderit shumë. Mirë se të vini. Edhe shqetësimi në fakt më i madh për gjithë këtë temë është edhe për faktin që çmimi Nobel, një ndër çmimet më të rëndësishme ka çmimin e paqes. Edhe bëhet fjalë për një personazh që nuk ka krijuar shumë paqe, duhet thënë me reagimet e tij. Kështu që, megjithatë, me që jemi tek çmimi Nobel dhe çmimi i paqes, pas pak do të flasim për Dalai Lamën edhe gestin që ka bërë dhe është bërë viral në rrjet, ka marrë një vëmendje të jashtëzakonshme, për shkak sepse duket në një video një figurë e tillë, e cila ka sjell një lloj paqe dhe në situata të vështira, duke se ka ngacmuar rrjetin për shkak të puthjes në buzë me këtë fëmijë të vogël edhe humorit të tepruar që ka patur me të. Pas pak.